Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis do të prezantojë sot në parlament programin afatgjat të armatimeve, një plan strategjik që synon të përcaktojë investime në mbrojtje për 12 vitet e ardhshme. Ky program vjen në një kohë kur Bashkimi Evropian do të përgatitet të investojë rreth 800 miliardë euro në sektorin e mbrojtjes dhe Greqia ka planifikuar të shpenzojë të paktën 28 miliardë euro për mbrojtje nga viti 2025 deri në vitin 2037. Ky investim do të përkthehet në një shpenzim mesatar prej 2 deri në 2.5 miliardë euro çdo vit. Pas prezantimit të programit, Ministri i Mbrojtjes Nikos Dendia do të ofrojë më shumë informacion mbi detajet e tij. Sipas burimeve qeveritare, ky prezantim, i cili do të mbahet më datën 18 mars, do të përfshijë analizën e nevojshme të prioriteteve dhe prokurimeve ushtarake, por nuk do të specifikohen sisteme të veçanta ose procedura blerje, përveç atyre që tashmë janë të kontraktuara. Që nga viti 2020, Greqia ka nënshkruar kontrata mbrojtje me një vlerë rreth 15 miliardë euro, përfshirë blerjen e avioneve ushtarak Rafale dhe modernizimin e flotës ushtarake detare dhe toksore. Një nga përpjekjet kryesore të programit të ri është iniciativa Mburoja e Akilit, e cila ka për qëllim modernizimin e mbrojtjes ajrore të vendit dhe përmirësimin e lidhjes nëpërmjet sistemit të mbrojtjes. Ky projekt synon të forcojë aftësinë mbrojtje të Greqisë, duke përfituar nga teknologjitë më të avancuara dhe duke arritur koordinimin mes forcave të armatosura.